SPAK dërgon për gjykim ish-kryebashkiakun e Himarës Jorgo Goro për shpërdorim detyre dhe mosdeklarim të ardhurash në bashkëpunim. Për gjykim u dërgua edhe vartësi i tij Rasimo Bashi, ish drejtuesi i mbrojtjes së territorit dhe ish zyrtarët e kadastrës, Bilbil Aliaj, Vezir Gjikokaj dhe Stavri Mëhilli, që sipas prokurorisë përfitoi tokë përmes dokumenteve të rësisht të falsifikuara. Për ish drejtuesin e bashkisë së Himarës, SPAK thot se është provuar përtej çdo dyshimi se i ka kryer të dyja veprat penale për të cilat akuzohet dhe e ka shpërdoruar detyrën në dy raste. Episodi i parë mban datën 18 mars 2019 dhe ka të bëjë me bashkëpunimin e ish-kryebashkiakut me drejtorin e menaxhimit të territorit Rasimo Bashi për të dërguar në një zyrë hipotekore dokumente të regjistrimit të një pasurie për të cilën prokuroria thot se dokumentacioni ishte i rrem. Shkresat kishin të bënin me privatizimin e një toke bujqësore prej 5512 metra shkatror, duke i hequr shtetit pronësinë që më herët gëzonte mbi të. Momenti i dytë që dyshohet se Jorgo Goro ka shpërdoruar detyrën, ka të bëjë me zhvendosjen në dokumente të një toke bujqësore prej 5080 metra shkatror, në mënyrë që të mund ta bashkonte në një të vetme me atë të mësipërmen. SPAK ka kryer edhe hetim pasuror që çoi në zbulimin e transaksioneve me Stavri Mëhillit, i cili përfitoi tokën në mënyrë të paligjshme, dhe një subjekti tregtar që do të ndërtonte një kompleks në truallin që u tjetërsua. Ndërkohë, sa i takon akuzës së dytë, asaj të mos deklarimit të ardhurave, Goro dyshohet se ka fshehur një apartament në Tiranë me sipërfaqe 81 metër katror, që ishte në pronësi të dikujt tjetër, por që hetimet kanë provuar se pronari faktik i tij është ish-kryebashkiaku. Nuk ekziston asnjë gjurmë, thot SPAK, në deklarimet vjetore të ish-kreut të bashkisë për ta njohur atë si pasuri të tij. Ndaj këtë apartament, prokuroria e posaçme e vendosi nën sekuestro.